Tavolinë me 4 këmbë, sepse mos harrojmë që marrveshja për zgjedhjet e 2009-s u bën distancë vetëm midis Berishës dhe Ramës, po praktikisht me këtyre dy njerëzve. Po, dhe ka edhe dy negociatorë që janë dhe sot negociatorë, duket. Dhe Gjiknuri dhe Bylyk Bash. Megjithatë, edhe atëherë në 2008-n ata kanë qenë negociatorë direkt. Vendimarrja politike ishte Berisha dhe Rama. Pavarësisht se kush është interlokutor. Dhe mos po kanalet janë të vjetra. Qartë, janë, pra besimi është ka shumë ata njerëz. Është besimi investuar për gati një dekadë mbi disë këtyre personave. Janë specialistë, po, themi të drejtën, e kupton? Për shkak si njef Bylyk Bash dhe Gjiknuri, problemet që dorën zbesoj se mund të ketë klas të forcat politike. Mendojmë se Bylyk Bash i njeh në kuptimin e njohjes së thellë ligjit, ndërsa Gjiknuri i njeh pak më ndryshe. Ato e keni pranuar dhe ju tani Zoja Çuçi, e keni pranuar dhe ju tani Zoti Gjiknuri. Bylyk Bash është me Gjiknuri. Ne kemi pranuar përfaqësuesin e qeverisë. Ishte edhe të Rama X, nuk i dura, po gjeni atë tjetër. Më ndërpara tresh, ja tani ti ta them atë që dua të them, se në vërtet është një ngjarje jashtëzakonshme. Për mua që merrem me analizat zgjedhore, unë gjithë jetën time pothuajse jam marrë me këtë. Kemi pasur lidhje direkte Berisha Rama që morën vendim dhe LSI-n e cila bëri grevuri në parlament bashkë me partitë. Jo, sot është në rresht LSI-ja. Edhe në 2017. Po, edhe në 2017 patë marrveshje Rama Basha dhe LSI-ja ishte kundër dhe reagoi shumë ashpër. Sot kemi këtë risi që kemi edhe LSI-n, po kemi dhe këtë opozitën e re. Kështu që kjo marrëveshje... Këta që do bënin herojt, po, pra hapen e sistemi, nuk më qofë se nuk bëhet si që themi ne, nuk votojmë shumë. I kam pas tavolin këtu, dhe për plasë të ndorën. Kështu që tani kemi... Do kemi një marrëveshje ku janë 4 së të shpole politik të quajmë, 2 mëdhenje, 2 më të vegjël, dhe kjo më jep rresht për një këta të gjithë. Kjo më jep shpresë, kjo fakti që nuk do jenë më thjesht vetëm 2 partitë të mëdha, pra 2 drejtuesit e partive të mëdha që bëjnë ato llogaritë tyre secili llogaritë. Kush është ndryshimi në rast? Sepse do. Se këtu prapë 2 partitë e mëdha janë. 2 partitë e mëdha, po në mes kemi edhe Vasilin e LSI-s, kemi edhe Rudin Ajdarin të. Pa e shuhen pozitiv fakti. Është pozitive dipse, sepse do duhen ruetur disa balanca. Dhe kuptohet, ekziston dhe mundësia e mos marveshe, se janë 4 njerës ndryshme, interesat ndryshme politike, por është kryuar dhe mekanizmi i zgjidhjet mos marveshes. Sepse në rastet kur ka do ketë mos marveshe, që do ketë pa diskutimin disë 4 veta, ja i kemi dhe atat 4 atje, por në rrasë se do ketë mos marveshje, do kërkohet ndërhyrja e OSBE, Odirit, dhe do pranohet si një arbitër i mos marveshje që mund kryohet. Vetëvetiu, kjo kryon premis për një reform zgjedhore më të qëndrushme. Pra, do përdesa ka kemi 4 pole politike, duhet gjetur një balancë. Pastaj, profesori tha që nuk do përfaqësohet shoqëria politike, po vetëm shoqëria jo politike, shoqëria civile. Por shoqërinë civile kush e zgjedh që vendosi atje? Për shkak mund të them, unë duhet të jem dhe unë tavolinë, po unë përfaqësoj njëri. Unë mund të jap mendimin. Unë mund të jap mendim atje. Kjo ka qenë platforma dhe kështu kemi ndërtuar. Unë mund të jap mendim si si njëri që jam marrë me zgjedh. Edhe mos gaboj, para 2-3 ditë apo para 3-4 ditësh botove edhe një shkrim për këtë. Botova një shkrim ke realstory.al. Po, për një sistem të ndërmjetëm, midis majoritarit dhe proporcionalit. Por unë s'përfaqësoj njerëj, unë përfaqësoj vetëm vetë time, ja paraqis këtë. Pra jeni dakord me këtë përfaqësimi? Me këtë katërkëndshin e ri politike jeni dakord tonë? Kjo është një risi, po them, në krahasim me marrveshjet të mëparshme. Që të cilat, mos të harrojmë që marrveshja 2008-s krijoi disa zhbalancime. Marrveshja 2017-s nuk krijoi zhbalancime afatgjata, po ama kishin vlerë vetëm për
kishim vlerë vetëm për ato zgjedhje. Po prap krijoj zhbalancim. Një reformë zgjedhore me këta katër pole mund të krijojë një zgjidhje afatgjatë më të qëndrueshme. Nuk mund të futem në detaje pastaj konkretisht neni kaq, neni aq, si do eliminohet derja kartës identitetit votuesit, ato janë teknikalitete. Po ma do mundja se do kemi një reformë më të qëndrueshme. Sepse është pranuar mekanizmi i arbitrit odirit. Pra, në momentin që do ketë mosmarrveshje, do pranohet ai, si thosh, gjykimi që do japin specialistët. Do pranohet apo do jetë në rol këshillimor? Gjithë. Ja ku jesh. Jepë. Atëherë, në radhë të parë do duhet për te përgjigje së pyetjes, do duhet që të saksojmë diçka. Pak më parë profesor Kume tha që është përjashtuar nga tryeza e reformës zgjedhore, shoqëria civile apo dhe aktorë të tjerë të interesit. U bë tashmë 2 vjet që Komisioni i Reformës ka kryer punë, por ndërkohë në këto 3 muaj vetëm me ndërmjetësimin apo nga tryezat e organizuara nga OSB, Odiri edhe nga NDI, kemi patur të gjithë pjesën e punës që bëhet për të adresuar rekomandimet OSB Odirit, ku jo vetëm aktorët e shoqërisë civile, por po ashtu dhe të gjithë partitë politike, parlamentare dhe jo parlamentare, kanë patur mundësinë që të shprehin të gjithë mendimet e tyre dhe rekomandimet e tyre për ndryshimet që prisnin nga ky Komision i Reformës Zgjedhore. Kështu që po të shikojmë tashmë në komision kemi një produkt të ekspertëve, pra janë 3 draftet që kanë prezantuar ekspertët, nuk është miratuar asnjë mendim, sepse pritet eksaktësisht që të hymë tek roli i Odirit, ku do merret një mendim për nëse këto drafte pasqyrojnë të gjitha rekomandimet që ja kanë bërë ndër vite, në 3 zgjedhjet e fundit, por gjithashtu edhe problematikat që kanë ngritur partitë politike në lidhje me zgjedhjet. Sepse është e vërtet që Odiri për shkak të monitorimit që bën proceseve zgjedhore ka bërë disa rekomandime, por në anën tjetër kemi që palët politike kanë patur pretendimet e tyre. Që në këtë aspekt u mendoj që Odiri merr atë rol eksaktësisht të zgjidhjes së mosmarrveshje. Nëse shikojmë në draftin apo në marrveshjen që është firmosur sot, eksaktësisht jep rolin e një arbitri për zgjidhjen e mosmarrveshjes, sepse në fund ajo çfarë kemi kërkuar gjitha palët është që opozitat marri atë rol që është dhënë nëpërmjet vendimit të parlamentit të shtatorit, opozita jashtë parlamentit, dhe të gjitha ato kontribute që duhet t'i japi, duke së pari kur jepeshin jashtë institucioneve përkatëse, tashmë mekanizmi është të vinë të propozojnë dhe në fund kur kemi një arsye për mosmarrveshje, t'i drejtohemi Odirit për të arritur që të kemi një reformë konsensuale. Është e vërtet që reforma të 2008-s, pavarësisht problemeve apo përplasjeve që ka patur, ka qenë një reformë konsensuale. Në Shqipëri po qëse i kthehemi të gjithë historikut. Ka qenë reformë të dy partive të mëdha. Por konsensuale, sepse kush janë përcaktuar? Tani, se ia ishte parti parlamentare, po flasim konsensuale. Tani konsensuale sepse përfaqësimi atëherë konsensuale me disa forca. Parimi bazë demokracisë është që sovrani përfaqësohet në institucione nëpërmjet deputetëve. Dakor. Në këtë natë Partia Republikane, Partia Republikane natë konsi ishte votuar tutje ndër. Atëherë eksaktësisht ka patur jo ka patur. Po jo, Partia Republikane nuk kanë qenë në mos gaboj disa deputet nuk kanë qenë të gjithë kundra, ka patur një kundra, po jo të gjithë kundra. Kështu që prandaj ka qenë konsensuale. Ka qenë zotë Mediu. Ka qenë konsensuale. Tani duhet të them diçka që vlen shumë për të theksuar. Çfarë do që të bëhet nga njëra parti ose nga partia tjetër, në momentet që nuk ndërtojmë urat e komunikimit dhe nuk investohemi të ngrem besimin në institucione, gjithmonë do të kemi përplasje për sa i përket rezultateve zgjedhore. Çfarë do lloj sistemi, nëse nuk ulen palët politike eksaktësisht ata që zgjidhen nga populli për t'i përfaqësuar në parlament, gjithmonë do të kemi probleme në lidhje me besimin që kanë në institucione. Kështu që në këtë aspekt zgjidhja e problematikës ose adresimi i rekomandimeve ose Beodirit dhe po ashtu ulja dhe gjetja e ndërtimi rrugëve të komunikimit me opozitën në parlament, jashtë parlamentit, me të drejta të plota, dhe këtu nuk kemi 4, po kemi 3, sepse të dy përfaqësuesit e opozitës jashtë parlamentare janë me të drejtën e një vote,
në komisionin e reformës, sepse vërtet jemi katër në numra, por është me të drejtën e një vote. Eksaktësisht kanë të drejtën 2, sepse edhe parlamenti është 1. E kanë të drejtën, sikundër janë 2 bashkëkryetarë. Parlamenti voton një soi një opozitës jashtë parlamentare, ka të njëjtat drejta si të 2 bashkëkryetarë. Dhe ulja ndërmjet të gjithëve ekspertëve dhe po ashtu dhe përfaqësuesve politik mund bëj eksaktësisht që drafti përfundimtar që ne duhet ta miratojmë brenda 15 marsit të jetë i dakordsuar paraprakisht, momentet që nuk kemi i drejtohemi ose dhe Odirit më sakt, për të patur një mendim që në fund të kaloj pa patur të themi refuzime për në një element. Dhe një gjë tjetër që këtu vlen përsëri dhe është një lloj garancie prapë që jepet opozitës, është që ne angazhohemi si majorancë të mos ndryshojmë asnjë prej neneve të draftit të dakordsuar në parlament. Kjo nuk është të themi një humbje jona, po unë besoj që është një garanci shumë e madhe që në fund basi ky draft të miratohet në parlament, askush nga palët politike të mos dali dhe të vazhdoj përsëri me retorikat e vjetra, ku panisur ende të funksionoj një kod zgjedhor, anatemohet paraprakisht. Fakti që zona Gjyra Medi thash se shoqëria civile nuk ka qenë e përjashtuar. Po, kemi qenë. Kemi dhënë mendime, kemi propozuar si mund të bëhet. Por ajo që është kërkuar me këngulja është mos të vim dhe të dëgjohemi. Kështu si që është ndërtuar puna, s'ka mund si tjetër, vetëm të dëgjohemi. Si që është ndërtuar deri dje, deri para kësaj marveshje, por si që duket edhe pas kësaj marveshje, do vazhdoj si e tillë. Ajo që është kërkuar, jo të dëgjohemi, por së bashku të marim vendim. Ta shti darim, kush je ti që merë vendim? Kush je ti që merë vendim? Po të lexosh materialin që unë kam shpërndarë në 25 shtator, e kupton se kush dhe pse dhe si mund të bëhet gjë e tillë. E kam patur parasysh të gjithë se kush ka mandat për të marrë vendim. Dhe çfarë vendimi mund të merren në tavolinë? Është arritur po prapë në të njëjtën zgjidhje. Vendimi që merren në tavolinë është vendim përfundimtar. Kalimi në parlament është formal. Dhe mos harrojmë, nuk ka pse të fshihemi pas gishtit kur ka rënë dakord dhe e kanë bërë dhe mirë bërë që e kanë bërë. Të tillë, nuk ka më për mua komision të reformës zgjedhore në Kuvendin e Shqipërisë që të merr nga këtë punë. Jo, është ai këshilli politik, këshilli që i bën të gjitha këto. Mirë, ai këshilli i cili do të hartojë ndryshimet që do bëhen në legjislacion. Pra, ai është vendimi. Do marrë vendimin me konsensus dhe shiko se ndërtohet ai këshill. Ai këshill ndërtohet me përfaqësuesit e opozitës jashtë parlamentare, me 2 bashkëkryetarët, thuhet, dhe me përfaqësuesit e ose kryetarët e grupeve parlamentare. Pra, kjo është shkruar ti. Jo, autorizon. Ora, këshilli lezoj. Edhe një autorizon vetëm platformë. Ora, këshilli sot përbëhet nga këta 4 persona që ne pam dhe publiku pasop. Propozimet do diskutohen, materiali i bërë nga komisioni i opozitës shqiptare Partisë Demokratike dhe lidhur me shqetësimin tuaj, unë ju garantoj dhe paktën edhe zoti Basha artikuloi me kujdes sot. Lezoj, këshilli politik me përfaqësues të opozitës, drejtues të komisionit të reformës zgjedhore dhe përfaqësues të grupeve parlamentare në kuvend. Çfarë doni? Autorizon? Ora, formohet këshilli.